Në emër të Presidentes, përmes juve gjithë komunitetit musliman, urime kjo festë. Për shkak se edhe jemi pak, por kjo më na mungue, jemi pas për të sa është një herë në emër të Presidentit dhe që keni parë, që përmes jush t'i përcjellim gjithë komunitetit, me kontakt me që me hajr, me të mira e me zemra të Faleminderit shumë. Ju falenderoj që keni dashur kohë që të keni në presidentës së një bashkisë si 71 të ditë në ditë të sakrificës, një festë të sakrificës ku vërtet me thënë vetë humanitetin, solidaritetin, afërsimin e shtetin mes njerëzve, mes shqiptarëve, mes familjeve, mes shoqërisë në mbarë. Unë dëshiroj që të uroj këtë festuve, përmes juve dhe presidentës edhe të gjithë qytetarëve të Kosovës, duke lutur Zotin shumë që të mundësi të na falë shëndetin. Në një të ardhme sa më të mirë të vendit tonë, që arrijmë aty ku dëshirojmë të gjithë. Jemi një shtet tepër normal, jemi një shtet i sigurt, jemi një shtet që vërtet pret gjithherë në shoqëri demokratike, vetëm vëllezër qytet me përkrahje të njerëzve në nevojë. Dhe jemi aty ku vërtet ka kërkuar edhe Zoti që të jemi. Ndaj, drejtim të informoj se edhe kësaj radhe qytetarët tanë janë treguar shumë solidarë në raport me me njerëzit në nevojë dhe edhe përmes shoqatës sonë Bereqeti, përmes sistemit të Kosovës kanë ndihmuar mijëra, mijëra, mijëra familje. Mos e ndeni veten mirë, kemi arritur tashmë që se varganave që të vjet radhës që kemi po rezulton që çdo muaj të ndajmë apo 1 milion euro në vlerë njerëzve në nevojë anë kanë shoqërisë sonë. Mirë po në 28 katër komuna veriore të Shqipërisë. Në bizneset tona, të njerëzve të umetit Në tash këtë këtë numri i kurbanave po shkon nga 26, që është punë e mirë, punë e madhe, punë. Tash kur kryeministri propozon një krejt dhe tre kamionët e ka puna marrë. Mu këthy marrë. Mu këthy marrë. Në kontekst që thoni me uroj me gjithë stafin juaj profesional se profesionalizmi juaj ka arritur të njerëz se bashkisë ka me punohet dhe punohet me sinqeritet dhe njerëz nuk hezitojnë me ofru ato që kanë. Ndarja e buxhetit familjar me bashkësinë islame është edhe një nder, por është një respekt për juve se njerëzit ju besojnë. Në këtë kontekst edhe du të falenderoj gjithë stafin juaj në xhamia aty. Dje ndodhi isha në Komaran, që kam varrin e nonës edhe shkova me vëllazën me pastru me dorës, kur shkova ishte pastru. Edhe do të ka arrit kjo pikë e solidaritetit që fshatarët Komaran kanë fillu me, me pastru kështu në mënyrë gjenerale pa i kthyer emrin. Ja, ja, s'pyet, ja, tash. Edhe kjo për mua më bani më di jashtëzakonisht mirë, po kjo është arritur me ligjëratat që ju i bani në për xhamia në për vende ku do të jeni dhe keni bind faktorin ndjeni se në ato momente janë të përbashkëta e janë shumë të afërt. Po dashta me ndave ju edhe në deklaratë ju që keni pasur unë, ishte jashtëzakonisht me e, mesazh tepër shpirtënor, tepër emocional, por edhe tje- tepër përgjegjës se ka po shkojmë. Rujtja e moralit, e, rritja, pastaj kujdesi për një tjetër, çështjet e, kombëtare, janë ato pika që ju keni projekte na keni bë me të vërtetë mundi se duhet t'i përkushtojmë më shumë, duhet të punojmë më shumë këto segmente. Megjithatë ju më erdhi mirë ky propozimi, jo për në replikë diçka tjetër, po që çifteve që kanë 3-4 fëmijë të ndihmoj shteti. Po, patjetër. Po, Edhe këtu e pash që keni prek një pikë jashtëzakonisht se pamundësia e sigurimit të ekzistencës ka njerëz njerëzit po ja jep dyert e mërgatës. Në këtë situatë, me qëtë kapacitet, me qëtë solidaritet që është mes njerëzve, familjet tashmë nuk janë kompetentë për caktuar me 3, me 4, po me të vërtetë duhet me lëviz diçka. Çka do të më Se që kjo jetë sot shumë është shtrenjtë, edhe që tjetër është shtrenjtë, edhe me llogarit për fëmijë, edhe nuk mund me marrë statistika, po një fëmijë 4 anëtarësh, një familje 4 anëtarësh, s'besoj që mund kalon në mënyrë komode me një. Pakët i kemi 400, 400 që Ose këshillin që kemi pasur për zërit, edhe mendoj që atje lexim që të lexohet ndoshta gjatë për atë. Se nuk është monoton një porosi që çon në rujtjen e kombit, në rujtjen e vlerave të kombit. Ajo porosi asnjëherë s'është monotone, pra s'është fjala korrekte monotone, po asnjëherë nuk është e tillë. Edhe një herë, kur biseduam me kolegët, e morëm si një mesazh që e kemi dhënë jashtëzakonisht të qëndruar, edhe kemi edhe për të edhe mbështetjen ju keni edhe këtij mesazhi që keni përcjellë kudo që keni ndonjë nevojë për një mbështetje të na të adresohen të zyrës. Faleminderit shumë, ne kemi bashkëpunim shkëlqyeshëm me juve, që themi. Ndoshta pak ma vonë dikur të bisedojmë, por është një kemi pak bisede të ta bëjmë. Për një çështje që ka të bëjë, besoj që nuk është e rëndë. Kemi një figurë të vizorlikën, të sonë të që dëshirojmë të Jemi të hapur. Jemi të hapur. Nëse ka, ju e gjeni më mirë, nëse ka mundësi që t'ja dorëzoj. Na, pra, njerëz të vlerave time nuk kqyrim kështu, po kqyrim atë që janë rrugë, ja, e po po le, le, asnjë problem. Po le. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit.